Rikthehen zjarrat në rrethin e Gramshit. Dy ditët e fundit kanë shpërthyer tre vatra zjarri. Konkretisht në fshatin Shmitër janë djegur 1 hektar livando dhe 3 dylym arre dhe ullishta. Zjarri i dytë ka rënë pranë stadiumit të qytetit, ku janë djegur shkurre. Edhe në fshatin Çekres, njësi administrative Pishaj, janë djegur shkurre dhe barrat këshi. Në së tre raste ndërhyrja e repartit të zjarrfikses ka qenë e shpejtë dhe është bërë me njëherë izolimin dhe shuarja e flakëve. Nga të dhënat që japin në bashkinë e qytetit, ka dyshimet forta se këto tre vatra zjarri kanë qenë të qëllimshme nga banorët e fshatit. Gjatë muajve korri gusht në qytetin e Gramshit, ka patur edhe 5 vatra të tjera zjarri. Personat zjarrfënës pas evidentimit të tyre janë ndaluar nga policia lokale dhe ndaj tyre është marrë masa e vlerësimit, arrest me burg.